Mas shumë vjetë, njohje dhe shoqni, e, i përzivi kabllat Besforti, ma përzivi edhe mu kabllën. Edhe nuk e di pse i hini aty. Unë ma i vogël, ma i lazrun. Jo, seriozisht nuk e kom pak më vike marre. Apo? Se tash edhe ky Qysh me kalu prej shoqnisë kisha- në diçka tjetër. E kisha shok më përcell këtë deri në shtëpi herë ky herë shok tjerë më përcellshin Po. deri në shtëpi u a di thëshin prindve natën e mirë pishin kaj cigare me prind që aty në balkon. Edhe tash qysh qysh më kallzu. E tani një, një, një natë prej natëve, mo nuk ishin ata shokë të tjerë të të përcjellë në shtëpi, po ish veç Besforti. Po. Jo, dhe apet edhe shokë të përcjellin. A po, Edhe a? qëtash A shokë të ndryshoi, përcjellin. a? Ka zgatë shumë kjo periudha e Besfortit që më ka lute ashtu, mas ne i thësha, ta bëjmë kishe, e, s'ka ndodhë kur, që kjo, që kjo bisedë, po vazhdojmë u konë shokë se më dhëm ke shoqnia. Ma sa me kjo se më like rahat. Unë tha pilojmë vetë i thash okej. Se kom lënë rahat, mas jemi martu, se kom lënë rahat, se, se, se di kur se kom lënë rahat. Kom thanë Jo, me qëtash ti, qëtash ti jam të lënë rahat. Po do me dalë për natë, po thom rri pak me mu. Jo, kjo me, me, me beba, aty ti me dalë. Se kështu Jo, të ja, kom lënë rahat. Kim dalë me to. Ja, po e, na qëta kena pas, se na na, si çdo çift, po na dalë shumë se shoqëninë e njëjtë edhe bashkë na ka ra më najt shumë. E tani kush e dike prej njerëzve që jeni bashkë në qëtë periudhë prej dy vjet, a sa e keni mshef? Krejt. Edhe Krejt? prindët e mi në bu kishe s'pidin. Kishe s'pidin. po, Krejt e kanë ditë, Veç prindët krejt ju mbu kishe s'pidin. Edhe ju bëshit kishe s'pidin. Edhe na u bëshim kishe, jena pak ma, as na kishe s'pidin bashkë. u tutshim prej Edi Kastratit. Po drejtor. Edhe thike, kush është çift e pat përmend me i bisedë pa lidhje. A ka përmend për ne, ka di diçka, nuk e di. A, po me, me Çift- në venet e punës Është bën shumë problem problem, na s'ishim në punë. Edhe kjo është Jo the ka problem, dy vetë një familjes familjes. nëse kanë kunorizim, a dikush e di, a s'e dikush e ka përmend, do të thotë cili gjë është. Konflikt interesi. Po. S'po kallzojmë kur të him punë, po kallzojmë. Edhe him punë, nesër që të më foto. Menja jonë, pështum. Po si shkojnë e san, aktori e mi, kemi mujt me him punë, edhe mujt me na qitë edhe sot për konflikt interesi. Ama pas këtë pështu. Se di, se di shka të na the. E, që shu bo puna tani, mas save i lype mu martu? Na kena konë të folën sot kur kishim mujtë më martu, Me plan, me letër, me laps. po do të thonë që e diskutojshim, Kur ti ka më 29, ti ki 28. Po e prisi, po presim në ata mujtë që kemi 2 29, që mos më thonë fëmija. s'ka sa vjet, po që ashtu na ka ra mu martu. Që mos më thonë mas e fëmija, babi ku ka konë 28, ti ku ke konë 29.